Zyrtarisht, Shaip Kamberi, kryetari Partisë për Veprim Demokratik, do të jetë vetmi shqiptar që do të ketë ulës në Kuvendin e Serbisë. Lajmi është bërë i ditur pas shpalljeve së rezultateve zyrtare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Serbi. Sipas KRZ-së, lista u dhëhequr nga Kamberi mori 13.501 vota, apo 0.85%, dhe fitoi një mandat në kuvend. Të premten kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka përsëritur shqetësimet e tij në raport me sundimin e ligjit në Serbi, pasi kërkesa që ka bërë dhe Partia Popullore Evropiane të premten në Parlamentin Evropian që si temë urgjente të debatohet për zgjedhjet në Serbi. Në Serbi, më 17 jetor 2023, u mbajtën zgjedhjet parlamentare lokale dhe krajinore, të cilat fitoi Partia Progresive Serbe e presidentit serb Aleksandar Vučić. Nga institucionet e tjera të PE-s vazhdojnë të përsërisin qendrimin e menjëhershëm për zgjedhjet në Serbi. Të gjitha shqetësimet për parregullsi në zgjedhje duhet të hetohen në mënyrë të duhur dhe se të gjithë duhet të përmbahen nga veprimet e dhunshme, ndërsa mos pajtime duhet të zgjedhin përmes rrugës ligjore.